sot ka patur një akuzë fort në fakt për sa i përket një raporti të organizatës Transparency International bëri që të reagojë në fakt Partia Demokratike dhe vjetëtheksi tek korrupsioni, por gjithashtu edhe tek ndikimi që ka në ekonomi apo ligjet që sipas Partisë Demokratike duke cituar Transparency International janë bërë pra për interesa të ngushta. Për këtë, por gjithashtu edhe për tjera zhvillime të rëndësishme në fakt të ditës, kam në një komunikim të drejtë zonjën Elisa Spiropali, ministre për marrëdhëniet me Parlamentin. Përshëndetje zonja Spiropali. Përshëndetje. Në fakt, meqense është lajmi i ditës, do doja që ta nisim pikërisht me këtë reagim të Partisë Demokratike nëpërmjet Hyrit Tabakut për Transparency International dhe ajo ka thënë se korrupsioni, që sipas është evidentuar në raport, është shkaktari i krizës ekonomike në Shqipëri, por shkon dhe më tej kur thotë që ligjet bëhen për interesat ngushta. Nuk ka formulë për t'ju përgjigjur kësaj deklarates, sepse në fakt nuk është një renditje e fakteve, por është propaganda e zakonshme e Hyrit Tabakut dhe e të gjithë Partisë Demokratike. Nuk është çudi. Mund të thuhet që është edhe pjesë e fushatës së tyre elektorale, duke qenë se në territor kanë shumë pak lidhje me organizimin, i kanë shkëputur të gjitha marrëdhëniet, shpresë nga sondazhet nuk kanë dhe sigurisht që deklaratat për shtyp janë më të thjeshtat për të artikuluar. Edhe të tillë e shoh edhe këtë deklaratë të tyre, megjithëse nuk kam patur rast ta lexoj sot raportin, ne deri më tani kemi qenë në mbledhje qeverie ku bëjmë punë dhe kalojmë vendime të rëndësishme që nga buxhetet për infrastrukturën, për masat anti-Covid, për bujqësinë, për vendimet që do kalojmë nesër, për buxhetin të cilin presidenti e ktheu në një akt të paprecedent. Pra, ne të gjithë shkopit që na nxjerrin përpara rrodhave mundohet t'i hapim dhe t'i hapim rrugë një zhvillimi normal të politikës në vend. Po nuk bëhet politik me akuza flagrante, nuk bëhet politik duke bërditur gjithë ditën nga mëngjesi darkë regjim, krim, korrupsion, hajdut. Kjo është mënyra e dobtëve dhe e të paditurve për të bërë politikë. Ndërkohë, zonja Spiropali, ne jemi ende pa ministre, ndoshta të brendshëm. Ndërkohë, gjasat apo duke lexuar deklaratat në fakt nga politika apo intervistat që ne kemi bërë gjatë këtyre ditëve, duket se do të jetë një femër. Kur ta kemi? Çfarë është diskutuar ndoshta nëse mund zbardhet edhe sot në mbledhje qeverie, ose çfarë mund të themi më shumë? Nuk emërohen ministrat në mbledhje qeverie, është një vendim ekskluziv i kryeministrit të vendit dhe besoj që do merret në kohën e duhur. Nuk kemi asnjë putë, detyra dhe funksionet e policisë shtetit normohen sipas ligjeve, drejtori i përgjithshëm i policisë është në detyrë, zëvendësministrat janë në detyrë, ministri që dha dorëheqjen zoti Leshaj në një akt shumë të lartë moral është në detyrë deri në zëvendësim, që nuk kemi asnjë hapësirë boshe në këtë drejtim. Do të jetë një femër, po shkon në ky post drejt një femre, sikurse janë zërat, pra një grua në krye të kësaj ministrie? Do ishte më korrekte për të thënë, por nuk ka asnjë rëndësi do jetë një grua apo do jetë një burr. E rëndësishme është që do jetë një person që do ta bëjë atë detyrë me përgjegjshmëri të lartë, duke respektuar ligjin, duke respektuar funksionin, programin e kësaj maxorance dhe duke i dhënë dinjitet ashtu siç i dha edhe ministrat paraardhës, edhe ministri Leshaj.
kjo zgjatje është për të fituar kohë, zgjatje në kohë, dhe që ne nuk e kemi ende një emër dhe që u thati ka ndorë kryeministri sigurisht, kështu ka ndodhur dhe nuk është se po ndryshojmë historinë, po ideja është që a është për të sjellë një emër konsensual dhe për të ulur disi le të themi trysnin, tensionin që është krijuar, çfarë ndodhi me protestat po ashtu, por dhe reagimi që mund të ketë përballë institucionit tjetër që është presidenti i Republikës? Nuk ka asnjë trysni dhe nuk ka asnjë presion dhe ne nuk kemi vepruar deri më tani në kushtet e një presioni popullor. Dorëheqja e ministrit Leshaj ishte një akt moral absolutisht i palidhur me atë që po ndodhte, sepse ne jemi absolutisht të vetëdijshëm dhe kemi informacione që ajo protest u shua sepse nuk buronte nga një revolt popullore, por ishte organizuar nga element të opozitës, të cilët shumë qartazi nuk kanë asnjë lidhje me dhimbjen apo përhumbjen e një jete të re, por duke përdorur deri edhe të miturit, pra fëmijët në një protest, u munduan ta instrumentalizojnë dhe ta përdorin atë disa akte të dhunshme, të papranueshme dhe të dëshpëruara. Ju e patë se si protesta erdhi duke ushuar, nuk erdhi duke u rritur në numër, sepse një protest që t'jetë e suksesshme dhe të prodhojë ndryshime të vërteta, duhet të burojë nga e vërteta dhe duhet të ketë kauzën në themel të saj, ashtu siç duhet të ketë reagimin e vërtet qytetar. Po përdorimi i disa fëmijëve në mënyrën më kriminale të mundshme për t'i nxjerrë dhe për t'i cytur ata drejt krimit, duhet edhe të hetohet edhe të marrë përgjigjen e duhur, sepse i nxisin fëmijët për të kryer akte të dhunshme që të shoqërohen nga policia, nuk janë plagosur pak, po janë plagosur me 10 policë. Një policë rrezikon edhe shikimin dhe duhet parë se si ka ndodhur këto akte dhe kush e mban përgjegjësinë. Ndërkohë, a ka marrë Partia Socialiste kosto? E them këtë duke qenë se kjo ngjarje ndodhi dhe zgjoi ndoshta të rinj dhe përdorimin e fëmijëve, por tregoi dhe një forcë politike sepse nga Partia Socialiste ka patur akuza se janë përdorur pra fëmijët dhe ka patur një lloj nxitje. Pastaj ka qenë Ilir Meta, ka qenë Sali Berisha, ka thënë edhe kryeministri një ditë më parë. Por zonja Spiropali, është një tregues negativ duke qenë se ndodh kjo lloj situate për Partinë Socialiste pra në prag të zgjedhjeve, se praktikisht de facto subjekte politike janë në një fushat. Sa do të ndikojë? Lutem, ne nuk e konsiderojmë një ngjarje të tillë dhe nuk e peshojmë në bazë të ndikimit që ka në rezultatin zgjedhor, sepse s'ka asnjë lidhje, zgjedhjet janë në prill, po flasim për përgjegjësi që patjetër ne e ndjejmë dhe kemi mbajtur në të gjitha nivelet, përgjegjësi morale po flas, ku deri edhe ministri i Brendshëm për humbjen e kësaj jete mbajti përgjegjësi morale duke u larguar nga detyra, edhe pse s'kishte fakt asnjë përgjegjësi të drejtë apo të tërthor, të shumë e qartë që përgjegjësia është individuale dhe është e punonjësit të policisë, i cili sot është në burg apo jo, po hetohet, është marrë masa ndaj tij dhe do gjykohet. Dhe çështja po zbardhet në tërësinë e vet. Pra nuk mund të ketë përgjegjësi kolektive të punonjësve të policisë së shtetit apo të policisë së shtetit, por ka përgjegjësi individuale të një punonjësi të policisë, secili do jetë pastaj dënimi do varet nga fakti penal, të cilin nuk e përcaktojmë as ne, as Partia Socialiste, as protestuesit, as Partia Demokratike, po e cakton prokuroria dhe gjykata. Në këtë pikpamje ne sigurisht që ndjejmë një keqardhje të jashtëzakonshme për humbjen e një jete të re nga veprimet e papërgjegjshme të një punonjësi të policisë, por në anë tjetër kemi treguar një standard të jashtëzakonshëm dhe që nuk është parë në Shqipëri deri më tani, ku janë mbajtur përgjegjësitë edhe për sa i përket hetimit të punonjësit policisë që ka kryer aktin, por edhe në nivelin më të lartë politik të Ministrisë së Brendshme, dhe ne nuk mund të krahasohemi me standardin e tyre, është e pakrahasueshme
ajo që ka ndodhur në 21 janar, sepse dëgjoj shpesh që përmendet këtu dhe duan të barazojnë apo të krijojnë një lloj simetrie, dhe kam dëgjuar dhe një analist diku, më duket se ishte në televizorin tuaj apo diku tjetër, që thoshte se ja, këta mburreshin që nuk kanë vrarë, po këta kanë vrarë. Jo mërë zotrin, ne nuk kemi vrarë. Në 21 janar ishin urdhrat politik dhe ishte një vrasje shtetërore ajo që ndodhi. U plagosën 4 qytetarë, u vranë 4 qytetarë dhe u plagosën 10 të tjerë dhe askush nuk mbajti përgjegjësi sepse i mbrojti kryeministri i vendit dhe ende mburret sot ish kryeministri që do kishte qelluar deri edhe në lule të ballit. Dhe vim në momentin ku jemi, ku akti nuk ka urdhër, nuk është dhënë me paramendim urdhri, por është një akt individual i një punonjësit policisë, i cili është sot duke u hetuar dhe duke u gjykuar. A është nxituar veprimi për dhënien e pagesës 600.000 lekë të vjetra apo 60.000 lekë, shkritikuar në fakt një veprim i tillë, sikurse dhe vizitat e shpeshta që ka bërë vetë kryeministri Edi Rama në familjen e të ndjerit. Për sa i përket të çështjes së pagesës apo pensionit siç njihet, a duhet kishin pritur një herë vendimin e gjykatës dhe të prokurorisë përpara se të merresh pra si vendim? Ne kemi vepruar nga vullneti dhe dëshira e mirë për përgjegjësinë sociale dhe nuk mund të mohohet që ka një përgjegjësi, sepse punonjësi i policisë patjetër ka përgjegjësinë, por arma që ai përdori ishte arma e shtetit. Në këtë kuptim ne kemi marrë edhe precedentin e Strasburgut për sa i përket vrasjeve në 21 janar, ku familjarët detyruan që të shkojnë në Strasburg për të marrë dëmshpërblimin për atë që ndodhi, sepse ishte përgjegjësi shtetërore dhe punonjësve të policisë. Nuk ka krahasim, por ne ndjejmë që kishim një përgjegjësi sociale. Për sa i përket a u nxituam apo u vonuam për këtë rast, këtë nuk e gjendot, sepse në rast se nuk do kishim shkuar për të vizituar familjen apo nuk do kishim bërë një akt të tillë, do kishim po të njëjtët njerëz që do pretendonin se qeveria nuk po merr asnjë, nuk po i gjendet familjes e të tjera çuditëra. Ne kemi bërë gjën e dur me atë vendim, por kjo nuk ka asnjë lidhje me procesin penal, i cili ka procedura të tjera dhe përcakton fajësinë në nivele të tjera. Ky është një akt i qeverisë dhe i shtetit për të marrë përsipër përgjegjësinë sociale për familjen. E kuptoj. Mirë, zonja Asperpali, unë falenderoj për gjithë asaj në vëmendje për gjithë teleshikuesit. Faleminderit juve.